Sigurisht, një aktivitet i tillë ishte paralajmëruar prej kohësh dhe ishte rezultat i natyrshëm i trajektorës gjeopolitike apo e ekuilibrave rajonal që ka projektuar Serbia të ndjek për të maksimalizuar fitimet e saj dhe për të maksimalizuar pozicionin e saj në raport me zhvillimet në rajon fillimisht dhe më pas në raport me zhvillimet në Bashkimin Evropian dhe në mbar botën. Duket qartë që Serbia ka kohë që ka nisur trajektorën e një diplomacie apo të një angazhimi politik agresiv, i cili sipas Beogradit po projektohet si një formulë politike e brendshme dhe që do të prodhojë politikë rajonale dhe gjeopolitik të tillë, e cila sipas këndvështrimit të Beogradit do të rrisë stekën e serbëve në rajon. Mendoj që ishte një rezultat i natyrshëm që filloi me emërimin e një qeverie tërësisht jo perëndimore minimalisht. Jo perëndimore minimalisht, por kryeministri vërtet pra i Serbisë sot është i shefi shërbime sekrete, non grata në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe në Britaninë e Madhe, ishte një mesazh i fuqishëm nga Serbia që ne do të përshkallëzojmë dhe duam vëmendjen e perëndimit, o do të vini te kërkesat tona ose ne do të përshkallëzojmë edhe më tutje dhe do të prishim projeksionin e perëndimit për Ballkanin e stabilizuar, Ballkan i stabilizuar i cili ruan stabilitetin dhe qetësinë, qoftë projeksionit perëndimor, qoftë Bashkimit Evropian që është në derë.